Angela Peristere. Tre gode performanser i sajta par e ka pasur në mes Albania 2001. Një spektakel I drejtuar nga Vera Grabocka dhe Arde Xhebreja. Subscribe channelin Shqipbes që të informoni të parët me lajme nga showbizë. Të mbaj mend, I tha Alketa Angelës, duke kujtuar që edhe ajo vet ka qenë atë, edhe pse bante tërsesht një punë ndryshe nga sot. Shisja bileta, tregoj Alketa Vejsiu. Kujtoj, se së fundme, Alketa Vejsiu ka filluar me sukses të jashtëzakonshëm, spektaklin e Kurthin e Peter Pan, ku pjesa e misionit janë fëmijë shumë simpatikë.